këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Doni të bini në pesh, ja 5 këshilla të cilat duhet t'i keni parasysh. Së pari, mos ani shpejt, hani nga dal. Për t'y bëni mirë ushqimin dhe do t'a shikni që peshën do t'a keni nën kontrol. Kur njëri u ha shpejt, nuk e kontrolon dosasin e gjërave që konsumon. Kur hani nga dal, ngopeni më shpejt dhe ndiheni më mirë në fund të vaktit. Së dyti, flini më shumë. Studime të ndryshme kanë treguar se ka një lidhje mes mungesës së gjumit dhe obezitetit. Një kërkim i ri Universitetit të Kalifornisë tregoi se kush fle pak e ka 30% më të ulët nivelin e hormonit grelina, produkti i stomakut për të rritur oreksin. Së treti, hani bulmet. Për të mbajtur nën kontroll, peshën është të fusësh në dietën ushqimore të përditshme, një sasi të konsiderueshme të qumshtit dhe produkteve të tij. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.